Sot fëmijë do të recitojmë vjershën, dëgjojmë edukatoren, frutat e vjeshtës. Do ta themi një herë gjithë së bashku dhe do të zgjedhë edukatorja dy apo tre fëmijë që e thonë nga fillimi deri në mbarim me pak ndihmë nga edukatorja. Fillojmë të gjithë bashku. Ishte atë as më thua çfarë dhuratë më sjell mua vjeshta qesh dhe më thotë të kam sjellë dhurata plot hapi duart vogëlush plot me fruta të t'i mbush mollë dardhë ftoj dhe rrush. Bravo, jeni shumë të mirë. Pra ishte vjersha e frutave të stinës së vjeshtës. Tani, kush vjen nga juve ta thotë këtu te edukatorja vjershën? Para shokëve, hajde Amari, bravo. Ashtu ngremë dorën të gjithë kur duhem të ngrihemi në mësim. Fillojmë me duka, hajde këtu. Fillojmë tashi, dëgjojmë Amarin me qetësi. Fillojmë. Vjeshte. Atë. As më thua. Çfarë dhuratash më sjell mua. Vjeshta qesh. Dhe më thotë. Të kam sjellë dhurata plot. Hapi duart vogëlush, plot me fruta të t'i mbush. Mollë, dardhë, ftoj dhe rrush. Bravo, bravo Amari! Me edukatoren, fillojmë. Vjeshtë e artë, as më thua, çfarë dhur, këtë të nga çfarë dhuratash më sjell mua, vjeshta qesh, qesh, dhe më thotë, të kam sjellë dhurata plot, plot, hapi duart, vogëlush, vogëlush, plot me fruta, të t'i mbush, mollë, mollë, thuj mollë, Thuj mollë tha edukatorja? Dardhë, ftoj dhe rrush. Bravo, bravo Xheli vogël. Bravo, kush vjen tjetër ta thotë, ë? Kush tjetër vjen thotë? Anaj dulu mirë, anaj dulu mirë. Kush? Geri, hajde te edukatorja. Geri. Fillojmë me edukatoren? Vjeshtë e artë ngri zërin as më thua çfarë dhuratash më sjell mua vjeshta qesh dhe më thotë të kam sjellë dhurata plot hapi duart vogëlush plot me fruta të t'i mbush mollë Dardhë, ftoj dhe rrush. Bravo, bravo dhe Geri. Kush tjetër vjen? Kush tjetër vjen? Hajde Medina, hajde, hajde edukatorja, hajde këtu. Dëgjojmë tashi shoqen. Joeli, ulu, dëgjojmë shoqen. Vjeshtë e artë, ngri zërin. Vjeshtë e artë, as më thua çfarë dhuratash më sjell mua vjeshta qesh dhe më thotë të kam sjellë dhurata plot hapi duart vogëlush plot me fruta të t'i mbush mollë dardhë ftoj dhe Rrush. Bravo Medina, bravo. Bravo, mirë, shko ke vendi. Kush tjetër vjen ta thotë vjershën te edukatorja? Hajde Perla, pastaj bëhet gati re, ajo Rajla. Ngri zërin fort. Vjeshtë e artë, as më thua, çfarë dhuratash më sjell mua, vjeshta qesh Dhe më thotë të kam sjellë dhurata plot. Hapi duart vogëlush, plot me fruta të t'i mbush. Bravo. Mollë, dardhë, ftoj dhe rrush. Bravo dhe Perla, bravo. Hajde Reja, Rajla. Fillojmë me edukatoren, bëhen gati dhe goca tjerë. Fillo. Vjeshtë e artë, as më thua, çfarë dhuratash më sjell mua, vjeshta qesh. Dhe më thotë, të kam sjellë dhurata plot. Hapi duart vogëlush, plot me fruta t'i mbush. Mollë, dardhë, ftoj dhe rrush. Bravo dhe Rajla! Bravo! Hajde Alea! Hajde edukatorja! Ngri zërin fort. Vjeshtë e artë, asmë, çfarë dhuratash më Se mua. Vjeshta qesh dhe më thotë, të kam sjellë dhurata plot. Hapi duart vogëlush, plot me fruta do t'i mbush. Mollë, ftoj dhe Bravo, bravo. Dhe Alkisin, e fillojmë me edukatoren? Vjeshtë e artë, Alkisi, vjeshtë e artë, thuaj fjalët e edukatores. Vjeshtë e artë, ngri zërin, as më thua? As më thua shi, po e thotë Joeli. Ha, as më thua? Ngri zërin. Ngri zërin, ta dëgjojë edukatorja. Vjeshtë e artë. Thuaj fjalët e edukatores, vjeshtë e artë. Ha, as më thua? Thuaj fjalët e edukatores, i përsërit fjalët e edukatores. Çfarë dhuratash? Ha, Alkisi, themi gjithmonë fjalët që thotë edukatorja. Çfarë dhuratash? Alkis? Alkis? Shiko edukatoren këtu? Çfarë dhuratash më sjell mua? Ha, Joeli është më i vogël se ty dhe e tha, Alkisi. Thuaj me edukatoren, vjeshtë e artë. Thuaj fjalët e edukatores, vjeshtë e artë. Thuaj fjalët e edukatores se duhet të themi diçka. Ha, mirë, do e thuash më vonë. Ha? E mirë, ik thuaj herë tjetër. Hajde edukatorja. Pastaj bëhet gati Ismaili. Filloj me edukatoren. Vjeshtë e artë. Thuaj fjalët e edukatores. Jo ti Ismaili, mirë. Ha. Rajana, vjeshtë e artë. Thuaj fjalët e Bravo, as më thua? Çfarë dhuratash? Çfarë dhuratash? Më sjell mua. Vjeshta qesh. Dhe më thotë. Thuaj dhe më thotë. Të kam sjellë. Dhurata plot. Ngri zërin, hapi duart. Ngri zërin fort, hapi duart. Vogëlush. Plot me fruta. Thuaj plot me fruta. Dhe t'i mbush. Shok ti nga edukatorja. Mollë dardhë. Ftoj dhe rrush. Bravo, Rejana. Përplasim duart për Rejanën. Hajde, Noani. Fillon me edukatoren vetëm ngri zërin. Vjeshtë e artë. As më thua. Çfarë dhuratash? Më sjell mua. Vjeshta qesh. Dhe më thotë. Të kam sjellë. Dhurata plot. Hapi duart. Vogëlush. Plot me fruta. Të t'i mbush. Mollë. Dardhë. Ftoj dhe rrush. Bravo. E thuaj vjershën me edukatoren këtu. Ha me edukator, hiqi kishta në kërkoj, filloj. Vjeshtë e artë. As më thua? Çfarë dhuratash? Më sjell mua? Vjeshta qesh. Dhe më thotë, të kam sjellë dhurata plot. Hapi duart. Vogëlush. Plot me fruta, të t'i mbush mollë, dardhë, ftoj dhe rrush. Rrush. Bravo, përplasim duart për Renajdin. Bravo. Le të vijë edhe Rajdeni, Rajden, hajde. Hajde thuaj vjershën. Filloj me edukatoren. Mos u ngri, Joeli ke vendi, Joeli ke vendi. Joeli ke vendi, ulu, Joel ulu. Dhe vjershën, vjeshtë e artë. As më thua, çfarë dhuratash? Më sjell mua, vjeshta qesh, dhe më thotë, të kam sjellë, dhurata plot. Hapi duart. Vogëlush. Plot me fruta. Të t'i mbush. Mollë. Dardhë. Ftoj. Dhe rrush. Bravo, bravo. Kje mend këtu që ta mbash mend vesh vjesh. Belkiza, hajde ke edukatorja. Hajde shpejt. Fillojmë. Vjeshtë e artë, a s'më thua, çfarë dhuratash, më sjell mua, vjeshta qesh, dhe më thotë, të kam sjellë, dhurata plot, hapi duart, vogëlush, plot me fruta, të t'i mbush, mollë, dardhë, ftoj dhe rrush. Bravo! Ta hap edukatorja. Jere mua. Me. Kujdes, kujdes, jo, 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 ka jo, ti te e vogla. Jo, jo, ka jo, se te ka e tjetra ti. Te tjetra, se je e vogël. Kujdes, ha, pi dhe ti ujë. Ha me edukatoren. Ha, hec, mirë edukatores të. Ngadalë. Kujdes, jo ashtu. Joeli loz mirë.